Good afternoon, everybody. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në informimin e avolt të dhomave të specializuar të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarëve informacion të përditësuar mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të bërë pyetje. Në çështjen Hashim Thaçi dhe të bashkakuzuarit, më 13 qershor, administratorja njoftoi trupin gjykues se zonja Shamala Alejandra Khan u miratua me kurs si bashkëmbrojtëse e Jakub Kresniqit. Në të njëjtën çështje gjyqësore, më 14 qershor, trupi gjykues urdhëroi vazhdimin e paraburgimit të Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit në vendime më vete për secilin dhe konstatoi për të dy të akuzuarit se ekziston ende rreziku që të pengojnë esurinë e procesit gjyqësor ose të kryejnë krime të tjera. Në vendimet e tyre, gjykatësit theksuan se emrat dhe të dhënat personale të disa prej dëshmitarëve të cënueshëm do të vazhdojnë të jepen mbrojtjes dhe me to do të njihen edhe të akuzuarit dhe se lirimi një të akuzuarit që ka dijeni për informacion të ndjeshëm nuk do të ndihmonte mbrojtjen efikase të dëshmitarëve që ende nuk kanë dhënë dëshmi. Në këtë drejtim, trupi gjykues rikujton edhe konstatimet e veta të mëhershme se duket që të akuzuarit u kanë dhënë vizitorëve informacion lidhur me dëshmitë e dëshmitarëve të mbrojtur dhe në rastin e zotit Thaçi, ai përcolli udhëzime për një dëshmitar të ardhshëm lidhur me formën dhe përmbajtjen e dëshmisë që do të jepte ai. Në të njëjtën çështje gjyqësore me 14 qershor, trupi gjykues rrëzoi kërkesën e mbrojtjes për të caktuar një hetues të pavarur lidhur me pretendimet e paraqitura në një letër, të cilat mund të jenë relevante për besueshmërinë e një dëshmitari. Në vend të kësaj, trupi gjykues urdhëroi prokurorin të hetoj pretendimet në atë letër përpara se dëshmitari në fjalë të jap dëshmi, si dhe të njoftoj gjykatësit mbrojtjen dhe mbrojtësin e viktimave për konstatimet e hetimit. Më 18 qershor, në çështjen Thaçit dhe të tjerët, trupi gjykues rrëzoi kërkesën e mbrojtjes për apelimin e vendimit për të pranuar me shkrim disa prej dëshmive të dëshmitarëve me qëllim thjeshtimin dhe shpejtimin e gjykimit. Po, në të njëjtën ditë, trupi gjykues rrëzoi edhe kërkesën e përbashkët të mbrojtjes për tre ndryshime në urdhrin e gjykatësve mbi zhvillimin e gjykimit lidhur me seancat përgatitore të dëshmitarëve. Trupi gjykues konstatoi se rregulloria në fuqi dhe urdhri mbi zhvillimin e gjykimit përmbajnë garancitë duhura për të mbrojtur të drejtat e palëve kundërshtare sa u përket aspekteve të ngritura nga mbrojtja. Më 19 qershor, trupi gjykues miratoi pjesërisht kërkesën e mbrojtjes për kohë shtesë për t'u përgjigjur parashtrimeve të prokurorisë lidhur me faktet e shqyrtuara në procese të tjera. Termi faktet e shqyrtuara në procese të tjera u referohet aspekteve që kanë lidhje me gjykimin dhe për të cilat është vendosur në procese të tjera gjyqësore, qoftë nga DSK-ja apo edhe nga gjykata të tjera. Më 13 qershor 2024, kryetarja e DSK-s, Ekaterina Trendafilova, lëshoi paralajmërimin e fundit për Nasim Haradinajin, që të respektoi kushtet e përcaktuara në vendimin e saj të dhjetorit të 2023-shit për modifikimin e dënimit të tij, në bazë të së cilit ai u lirua me kusht në Kosovë. Ky paralajmërim erdhi si rezultat i raportimeve se zoti Haradinaj kishte dhënë disa intervista pa kërkuar paraprakisht leje nga administratorja, siç kërkohet në vendimin e kryetares mbi modifikimin e dënimit. Gjithashtu, kryetaria theksoi se zoti Haradinaj ishte rikujtuar edhe më herët gjatë këtij viti për kushtet e lirimit të tij, veçanërisht sa i takon kontaktit me median dhe deklaratave të drejtë për drejta apo të tërthorta për DSK-n. Kryetaria Trendafilova paralajmëroi se çdo shkelje tjetër nga zoti Haradinaj, sado e vogël, do të çojë në anulimin e vendimit mbi modifikimin e dënimit dhe rikthimin e tij të menjëhershëm në objektin e paraburgimit në Hagë, ku do të kryej pjesën e mbetur të dënimit. Ky
Kjo është gjithçka që doja të thoja, nëse keni pyetje ju lutem më thoni.